Të shkojmë njëherë në një lajm të fundit kur gjetur trupi i 39 vjeçares Alma Arazi vetëm pak sekonda më parë në ujërat e lumit Puna. Simon Shkreli më jep të tjera detaje lidhur me gjetjen e trupit të Almës në djenin tënd, të cilat janë detajet më të fundit. Atëherë, ka qenë policia e Shkodrës e cila ka njoftuar familjarët për gjetjen e trupit të pajet të 39 vjeçares Alma Arazi, ndërkohë që ka njoftuar familjarët për shkurt për të mundur identifikimin e kufomës. Këto janë informacionet që sapo i kemi marrë, duke qenë se ngjarja sapo është lajmëruar se është gjetur trupi i pajet i 39 vjeçares. Më herët, mëngjesin ditët orët pra paradrekën e ditës së sotme, është gjetur edhe trupi i pajet i djalit të mitur në afërsi të fshatit Zuz, në njësi, pra në afërsi mes fshatit Zuz dhe fushës së Oflikës në ujrat e lumit Puna, ku tashmë mbyllet, themi kështu, edhe kërkimi për trupat e pajet të katër viktimave të familjes Arazi. Sigurisht do të kemi edhe kolegun Ervin Leka për ta dhënë të tjera detaje lidhur me gjetjen e trupit të 39 vjeçares. Ndërkohë, Simon, ti je përqendruar pranë gjykatës së Shkodrës, aty ku pak çaste më herët është mbajtur edhe seanca për Ergys Arazin, ku ai është paraqitur para tokave të zezas dhe është dhënë edhe masa e sigurisë. Cilat janë detajet që mund na përcjellësh? A ke vretur ndonjë shenjë pendese në fytyrën e tij, si ka mbërritur ai dhe cila është masa e sigurisë ndaj tij? Atëherë, gjykata e shkallës së parë Shkodrës ka vendosur masën e sigurisë arrest me burg pa afat për 31 vjeçarin Ergys Arazi në këtë moment, pra vetëm pak sekonda më parë, pra pothuajse në të njëjtin moment kur është njoftuar gjetja e trupit pa jetë të 39 vjeçares, është thënë edhe masa e sigurisë nga gjykata, çka ka pranuar kërkesën e prokurorisë për të caktuar masën e sigurisë arrest me burg. Ai akuzohet për veprën penale si shkaktim i vetvrasjes. Pra, prokuroria në bazë edhe të dhënave të marra dhe të administrimit të provave ka krijuar bindjen e mjaftueshme për të akuzuar 31 vjeçarin si shkaktar i vetvrasjes që ka quar në 4 viktima. 39 vjeçares, nënën me 3 fëmijët e saj të mbitur, vajzën 9 vjeçe, vajzën e vogël 8 vjeçe dhe djalin 4 vjeçe. Faleminderit Simon Shkreli për raportimin e kryer, duket se tragjedia ka marrë fund edhe me gjetjen e trupit pa jetë të 39 vjeçares, ku gjatë paraditës së sotme u gjet trupi i djalit të mitur 3 vjeç, gjatë ditës së djeshme, gjatë ditës së hënë u gjet trupi i vajzës 8 vjeçare dhe të dielën aty ku nisi e gjithë tragjedia, duhet të thonë, u gjet trupi 9 vjeçares. Ndërkohë ne do të vijojmë me të tjera zhvillime.